Mirë se vini në programin Doktori në familje. Jemi sërish bashk për të diskutuar për probleme shëndetësore që na shqetësojnë. Sot do të flasim për ndikimin e hipertensionit në goditjen e tru. 1 në 3 persona kanë presion të lartë të gjakut dhe nuk e dinë që vuan nga kjo sëmundje. Duke qenë se është një sëmundje e heshtur, duhet që gjithkush nga ne, dhe pse nuk vuan nga hipertensioni, duhet ta mas atë të paktën 1 herë, 2 herë në vit, për të shmangur komplikacionet që ai shkakton. Për të folur për ndikimin e hipertensionit në goditjen e tru, kam të ftuar në studio zonjën Ava Gendrea, infermiere e lartë në master leadershipi në infermieri. Ajo punon në spitalin Maqedoni në Kaliforni, në departamentin e insultit cerebral. Mirë se vini në studion ton. Welcome in our studio. Thank you for having me today. Faleminderit që më keni ftuar të flas për diçka kaq të rëndësishme për njerëzit. A mund na tregoni çfarë është presioni i lartë arterial dhe cilat janë vlerat normale të tij? Hypertension is the rate of flow of blood through an artery. And if there's Hipertensioni është shtypja e lartë e gjakut në arterie. Nëse ka ndonjë bllokim, ky shkakton tensionin. Tensioni normal i gjakut zakonisht është nën 120 me 80, ndërsa hipertensioni është mbi vlerat 130 me 90. Sipas statistikave, sa shpesh është në botë hipertensioni? 75 million Americans, 32%, usually suffer from hypertension. 72 milion Amerikanë, 32% e njerëzve zakonisht vuajnë nga hipertensioni. Në Shqipëri, statistikat në vitin 2014 raportuan se 49% të shqiptarëve vuanin nga hipertensioni. Hipertensioni zakonisht sjell goditje në tru. We're taking blood pressures. And I noticed that the majority Kur po punoni me komunitetin në Shkodër, po masim tensionin e gjakut, dhe atje vura re se shumica e shqiptarëve që erdhën për të matur gjakun, tensionin e gjakut e kishin të lartë. Pra, nëse nuk vizitohen te mjeku për këtë, kjo do të sjellë goditje në tru. It could eventually lead to stroke. Cilat janë simptomat që paraqet një pacient me hipertension? Okay, so a lot of times people don't know that they have hypertension and they just go in to see a doctor. Shpeshherë njerëzit nuk e dinë që kanë hipertension dhe thjesht shkojnë te mjeku për kontroll. Disa njerëz kanë simptoma, për shembull, dhimbje në krahëror, duket si presion në krahëror ose sikur nuk mbushen dot me frym. Ndjejnë shtrëngime në krahëror dhe janë rrajet e forta të zemrës që shkaktojnë këtë. Zakonisht njerëzit i shmangin simptomat dhe vazhdojnë jetën. Por hipertensioni do të përkeqësohet nëse nuk trajtohet me ilaçe. The flutter in the chest or the pressure. So usually people ignore the symptoms and they go on in life and the hypertension will get higher if not treated with medication. Kontrollet e rregullta te mjeku do ta zbulojnë këtë dhe do ta paralajmërojnë hipertensionin ose do ta mbajnë në kontroll. And prevent hypertension or keep it managed. Atëherë në këto raste si veprohet, si mjekohet pacienti? Well, the doctor has to determine what stage of hypertension, because there's pre-hypertension where the systolic Mjeku duhet të përcaktojë se në cilën fazë është hipertensioni, sepse kemi hipertensionin primar, ku vlerat maksimale janë mbi 130 dhe 140, dhe vlerat minimale janë midis 80-s dhe 90-s. Greater than 140 over 90. And with that blood pressure, it usually Problemi me tensionin e lartë të gjakut bën që të ndjeni sikur nuk mbusheni dot me frym për shkak se zemra ka vështirësi për të pompuar gjak për trurin. Beating or working very hard to pump blood to the brain. Jemi duke folur për ndikimin e hipertensionit në goditjen e tru. Me ne sot në studio është zonja Ava Gendrea, që punon në spitalin Maqedoni në Kaliforni, në departamentin e insultit cerebral. Në pjesën e parë të programit treguam çfarë është presioni arterial dhe cilët janë vlerat normale të tij. Kur themi që një person vuan nga hipertensioni, simptomat e hipertensionit, si mjekohet ai? Vazhdojmë bisedën me zonjën Ava.
Kur vëren shenjat e para të shfaqjes së hipertensionit në cilën moshë të pacientëve? The age group that hypertension is more prevalent in is greater than 50. Grupi moshës kur hipertensioni është më dominues është mosha mbi të 50-tat. Ata që janë 80 vjeçë kanë më të natyrshme të kenë tension gjaku më të lartë se 140 me 80. Kjo sepse ata kanë pasur më shumë kohë për të formuar kolesterolin në arterje. Only because they've had more time to it's called like cholesterol or plaque that forms in the arteries, and this is what causes the blood to not flow well. Kolesteroli bën që gjaku të mos qarkullojë mirë. Dhe kur gjaku nuk qarkullon mirë në arterje, kjo parandalon qarkullimin e mirë të gjakut në tru, ku fillon edhe goditja. Starts. It's your thinking, your thought process, your motion, your emotion, it all is in the brain. And so when blood doesn't flow lidhet me procesin e të menduarit, me emocionet, me çdo gjë në tru. Kështu kur gjaku nuk qarkullon mjaftueshëm ose siç duhet në tru, qelizat vdesin. Kur qelizat e trurit vdesin, kjo shkakton goditjen. So 50 Prandaj është e nevojshme që njerëzit që janë mbi 50 e lartë duhet vizitohen te mjeku më shpesh për të menaxhuar tensionin e gjakut. Very important. Çfarë shkakton hipertensioni? Hypertension is the blood flowing normally through the arteries. Hipertensioni është qarkullimi normal i gjakut në arterje. Do t'ju jap shembullin e një zorre që përdorin për të ujitur barin. Kur gjaku qarkullon në zorë, copëza të ndryshme ngecin në muret e zorrës. Dhe shtimi i atyre copëzave në enët e gjakut mund të jetë kolesterol nga ushqimi që ham. Do me thënë, në muret e enëve të gjakut formohen copëza. And the buildup of those particles, like in your blood vessel, it could be cholesterol from the foods we eat. They get trapped on the walls. And me kalimin e kohës formohen disa pllakëza. Kjo e pengon gjakun që të qarkullojë lirisht në zemër përmes arterjeve për në tru. Kur nuk arrin në tru, kjo do të thotë se nuk ka ushqyerje të qelizave në tru. And to the brain. And so when it doesn't get to the brain, that's how you nourish the cells in the brain. Në këtë rast, kur kemi vdekje të qelizave në tru, duhet vënë re se cila pjesë e trurit nuk ushqehet. Kjo ndikon te të folurit, te lëvizjet, të menduarit, madje edhe të parit. How we utilize our movement, speech, thought process, vision. Çfarë është fibrillacioni atrial? Atrial fibrillation is when the heart quivers. Okay, so you have a heart like this, okay? The bottom part is the ventricles. And fibrillacioni arterial ndodh kur zemra dritet. Keni një zemër kështu. Pjesa e fundit janë barkushet dhe zakonisht kur zemra punon siç duhet, barkushet pompojnë gjatë dhe e shtyn te pjesa tjetër e zemrës, që është atriumi. The atrium. And from the atrium, it goes through the aorta and to the arteries in your neck, which feeds the different parts of your brain. Nga atriumi kalon në aortë dhe përmes arterjeve në qafë që ushqin pjesë të ndryshme të trurit. Kur zemra dritet, gjaku qëndron atje, gjë që krijon pikësi të gjakut. Kur krijon pikësi të gjakut në barkushe, kjo do të arrijë në atrium, në aortë, në arterje dhe më pas depozitohet në një pjesë të trurit. Kjo do të pengojë qarkullimin e gjakut dhe qelizat që kanë nevojë të ushqehen për të qëndruar gjallë. Nuk ushqehen dhe kështu që vdesin. The nourishment to stay alive don't get the nourishment and the cells die. Once the cells die, that part of your brain dies. And then it will affect, like if the left side doesn't get nourished,
the right side of Kur your body qelizat will be vdesin, affected. vdes edhe ajo pjesë e And trurit. it depends on where Nëse ana e in the majt nuk brain, ushqehet, it kjo do të will ndikoj anën e cause djathtë të movement trupit. to the Pra, right side krahu of i your djathtë arm nuk do të not mund to të be able to funksionojë. function. Do të It shkaktojë will mos cause funksionimin e fytyrës, facial, ndonjëherë të droop. syrit dhe të folurit. Sometimes the eye and speech will be affected also. Si fillon një goditje në tru? Stroke starts with hypertension. If it's not controlled, high blood pressure will cause the blood vessels. Goditja në tru fillon me hipertensionin. Nuk është e kontrolluar. Tensioni i lartë i gjakut do t'i dobësojë enët e gjakut. Do të bëjë që zemra të mos funksionojë siç duhet. Zakonisht goditja në tru vjen nga keq-ushqyerja, duhanpirja, alkooli dhe mungesa ushtrimeve fizike. Drinking, not exercising, all of those activities or functions that your Të body gjitha këto needs, aktivitete to ndikojnë në control mirë funksionimin e blood trupit. pressure Goditja and, në tru shkaktohet nga mpiksja e gjakut ose nga qarkullimi jo i mirë i gjakut në arterje për në tru. activity of your body will not function properly. So stroke, it usually is caused by, clots forming or the blockage of blood flowing freely through your arteries to the brain. Në rastin e një goditje në tru, si vendoset diagnoza, cilët janë ekzaminimet që duhet të kryej pacienti në spital? Okay, so usually in the hospital, we get alerted when a stroke patient is coming. Zakonisht, stafi mjekësor teknik i spitalit na telefonon kur një pacient me goditje në tru është duke ardhur. Ne bëjmë gati skuadrën e traumës për goditje në tru dhe çdo gjë është me kronometër. Në momentin që njoftohemi, të gjithë kanë një punë për të bërë. Kur pacienti vjen në sallën e urgjencës, menjëherë bëhet vlerësimi i simptomave. Stafi vëren nëse fytyra e pacientit ka ndonjë deformim. Ne i quajmë simetri. They're immediately assessed for symptoms, and usually what they look for, they score them for any facial, we call it asymmetry. When the face is not perfect, they have like droop in their mouth area or eye. Pacienti ka lëshim të syrit ose të gojës, do me thënë që të folurit e tij nuk është i qartë. Kontrollohet lëvizja e krahëve. Nëse pacienti mund t'i mbajë lart. If they can't hold it, every part of their body is assessed within 0 to 15 minutes the doctor has. And within Çdo pjesë e trupit të tyre vlerësohet brenda 15 minutave që mjeku ka. Dhe brenda 60 minutave, pacienti duhet të bëjë tomografin kompjuterike që të përcaktojë nëse simptomat që ka janë shkaktuar nga një gjakderdhje ose nëse është thjesht ishemi, që është bllokimi i gjakut në një pjesë të trurit ku qelizat ushqehen. So those cells are not alive. And usually we check the blood pressure. We do vital signs right away because the important part of a stroke, especially if it's ischemia, is we want the blood pressure to be high. Këto qeliza nuk janë të gjalla. Zakonisht ne masim menjëherë tensionin e gjakut sepse pjesa e rëndësishme e një goditjeje në tru, veçanërisht nëse është ishemi, është që tensioni i gjakut duhet të jetë i lartë. Ajo pjesë e trurit nuk ushqehet dhe tensioni i gjakut është më pak se 220 me 110. Kjo bën që të formohen venat anësore. Kështu me këto vena, qelizat në atë zonë kanë më shumë mundësi që të qëndrojnë në jetë. Kështu nga tomografia kompjuterike do të vërehet nëse është hemoragjike, që është një lloj goditjeje në tru. So from CT, they will look and see if it's hemorrhagic, which is a different kind of stroke where, like I was talking about the water hose, if it gets stretched, the vessels become weak. E shpjegova këtë me shembullin e zorës së ujit. Enët e gjakut dobësohet, gjë që shkakton presionin e qarkullimit të gjakut në vena, ku ajo venë mund të çahet. And you don't want to put any kind of blood thinner into a person that
Nuk duhet përdor asnjë lloj hollues gjaku te një pacient që ka hemoragji, sepse kjo mund të shkaktojë vdekjen. Jep se tomografia kompjuterike është shumë e rëndësishme për 60 minutat e para për të përcaktuar se çfarë lloj goditjeje në tru është dhe çfarë kure duhet të marrë. Pra në këto raste e rëndësishme shumë është paraqitja në kohën e dur, sa më shpejt që pacienti të mbrinë në spital dhe sa më shpejt ta marrin ndihmën e dur, atë rezultatet janë edhe më pozitive. Desha të bëj dhe një pyetje tjetër, cilët janë masat që duhet marrë secili nga ne për të parandaluar hipertensionin dhe përjedhoj edhe goditjen në tru? To prevent hypertension and a possible stroke would be very first thing, the easiest thing for everyone. Për të parandaluar hipertensionin dhe goditjen në tru, gjëja e parë dhe më e lehtë që të gjithë mund të bëjnë është që të tregojnë kujdes me atë që hanë. Konsumoni sa më pak karbohidrate. Kjo është mënyra më e mirë për të filluar. Ushtrohuni çdo ditë. Nuk po them që ta eliminoni plotësisht përdorimin e alkoolit, por mund ta reduktoni. Because that's not realistic. To limit alcohol consumption, to stop smoking, because cigarette or tobacco in any form. Ndaloni duhanin. Duhani shkakton shumë stres dhe ankth. Masni tensionin e gjakut. Nëse është mbi 120, mbi 80, atëherë duhet të shkoni patjetër te mjeku, që të merrni mjekim për ta mbajtur tensionin në vlerat e duhura. To not smoke or use tobacco, exercise, manage your blood pressure. If it's over 120, over 80, it's time to go see your doctor and see, what medications can keep it at a rate that's manageable for your body. Kur flasim për aktivitetin fizik, si ta kuptojmë? Të kuptojmë ecje në natyrë, për sa minuta, për sa ditë në javë, për aktivitet fizik në palestër? Okay, so the best way to manage your lifestyle changes. A lot of people I've noticed. Mënyra e jetesës ndryshon. Unë kam bërë se në Shqipëri shumë njerëz përdorin biçikletën. Ky është ushtrimi më i mirë kardiovaskular. Ecja, vrapi dhe noti. Nuk e di mirë për notin, por më së shumti ecja. Mostly walking, bicycle riding. I see a lot of that here. And so to me, on a daily basis, to and from work or to and from the grocery store. Për mua gjatë ditës, disa gjëra të thjeshta që mund të bëj janë shëtitjet, pazari, xhiro me biçikletë. Regularly, just to make sure you're, they check for cholesterol, they check to see, if you have any abnormal values. Duhet të shkoni rregullisht te mjeku. Ai kontrollon kolesterolin. Shikon nëse keni ndonjë vlerë jo normale, që duhet ndryshuar me mjekim ose dietë ushqimore. Dieta ushqimore është mënyra më e mirë dhe më ekonomike për të kontrolluar hipertensionin dhe parandalimin e goditjes në tru. Prevention of stroke. So if people would be more aware of what they add to their food, less fatty foods. If you buy meat with fat around it, cut the fat off and, use like olive oil, less salt. Njerëzit duhet jenë më të vetëdijshëm për atë që hanë, duke mos ngrënë shumë yndyrë. Përdorni vajin e ullirit, më pak krip. E di që ushqimi është pa shije, por ka shumë lloj kriprash. Më pak krip, më pak karbohidrate, më pak alkool dhe ndaloni duhanin. Consumption of alcoholic beverage and no tobacco. No tobacco. Yeah. Zonja Ava, faleminderit që pranuat ftesën tonë dhe ndat me ne eksperiencën tuaj. Jeni mirëpritur në studion tonë.
Thank you so much for having me and letting me speak about stroke. Shumë faleminderit që më lejuat të flas për këtë temë. Në Shkodër kalova një kohë të mrekullueshme dhe programi që përdorëm atje me matjen e tensionit dhe sheqerit në gjak ishte i dobishëm për njerëzit. Ishte mrekullueshme. We also checked blood sugar in a lot of people. They aren't aware that their sugars are high, and that was just wonderful, just making the people aware. Thank you so much. Faleminderit. Ndoqët programin Doktori në familje, bashkë do të dëgjohemi sërish erën e ardhshme. Miru dëgjofshim.